Del jashtë kontrollit situata, Arjan Konomi nuk përmbahet dot ndaj Efit dhe Mikelës. I keni shkuar djemve në përshpia. Teksa komentonin takimin e Astritit dhe Alisjes, nismën e diskutimeve. Publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përse kjo e fundit nuk ishtë treguar shoqes së saj Rushe se po fliste me djalin që pëlqente. E gjithë kjo lindi nga fakti se Rushja ka patur takim të afërt me Astritin, ndërsa papritur mësoi se ai dhe shoqja e saj pëlqehen. Mikela dhe Efin nuk e kanë pëlqyer as pak vendimin e Alesjas kur po flisnin. Ndërhyri edhe opinionisti Arjan Konomi duke i folur me tone të ashpra. Arjan Konomi, flisni ju për fshetësi që keni dalë në takimet në festa, në për kafe dhe keni shkuar në për shtëpi. Në çfarë shtëpie, kthehet Efi. Të gjithë kemi qenë në ditëlindje, të gjithë studioja kemi qenë, për çfarë po shpifni ju? Zoti Arjan Konomi është shprehur sa miu me tone të ashpra. Edhe në përlagje të vërtetoj unë ka thënë Arjani me plot bindje se konkurentët aty janë takuar me njëri tjetrin.